Tre persona mbetën të plagosur si pasojë një përplasje me armë zjarri në qendër të qytetit të Kavajës. Ngjarja ndodhi rreth orës 13 pranë bashkisë së qytetit, ku pas një konflikti një person qelloi me armë duke plagosur Eqerem Kazazin, djalin e tij Irkit Kazazi si dhe Dritan Xhixhën. Nga të dhënat e para mësohet se autori i krimit Sajmir Kurti u konfliktua fizikisht me Irkit Kazazin dhe më pas nxori pistoletën duke qelluar disa herë. Ai tentoi më pas të largohet, por u arrestua nga policia. Në vendin e ngjarjes Blut e Kavajës sekuestruan 5 gëzhoja të qelluara nga një pistolet. Dëshmitarët thanë se palët në fillim shkëmbyen fjalë fyese e më pas u përdor arma. Policia dyshon se konflikti ka motive politike, pasi autori i krimit është Sajmir Kurti, i njohur si mbështetësi i kryebashkiakut Elvis Roshi, ndërsa Irkit Kazazi është kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike të qytetit. Por një pistë tjetër që po hetohet është dhe ajo e një konflikti për një vend parkimi.